Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Do të flasim në pjesën e parë të programit për arrestimin e Ergjys Agasit. Policia thot se e ka mbajtur atë gati 2 javë nën vëzhgim për të arritur më pas në gjurmët e tij dhe për të arrestuar mbrëmjen e kaluar. Klodiana Lala është me mua në studio për të na shpjeguar me detaje se si ndodhi arrestimi i tij dhe sa kohë në fakt mbahej ai nën vëzhgim. Klodi, përshëndetje, mirë se vjen në studio. Mirë se gjeta. A ju arrestua dje në zonën e Plepave, apo jo? Njohur si zona e Plepave. Është një aksion i nisur jo në qytetin e Durrësit, është një aksion i nisur në qytetin e Elbasanit, aty ku sipas të dhënave zyrtare të prokurorisë posaçme dhe policisë së shtetit është rënë në gjurmët e Ergjys Agasit, i cili sipas informacionit të parë rezultonte që shoqërohej me një zyrtar të lartë policie, Uljan Shpatarakun, i besuar i Ilir Prodës kur ai ishte drejtor i përgjithshëm i policisë së shtetit. Shpataraku ka punuar si një nga këshilltarët më të afërt të Prodës dhe mund të konsiderohej pa frikë në rangun hierarkik si ndër më të rëndësishmit në policinë e shtetit gjatë periudhës që e drejtoi zoti Proda, dhe në momentin që është konstatuar automjeti brenda cilit mendohej që ishte Ergjys Agasi, forcat e policisë, të cilat ishin në ndjekje të tij prej 2 javësh dhe do ta shpjegoj se si është në gjurmët e tij, kanë ngritur të gjitha postbloqet në akset kryesore. Këto janë pamjet e momentit të arrestimit, ndjesa për t'ia treguar publikut. Momenti i arrestimit në Plepa të Durrësit, por pse është vendosur Plepa, sepse ka një arsye. Në fakt raportimet e para kanë qenë për Elbasanin, duke qenë se Elbasani ka shumë hyrje dalje dhe mund të kishte, pra doni, me sa duket policia donte të ishte e sigurt në momentin e ndërhyrjes, kështu që është ndjekur përgjatë gjithë kohës nga pjesa pra nga rruga që të nxjerrë në Rogozhinë dhe nga Rogozhina në drejtim të Durrësit, dhe në momentin që kanë mbritur tek Plepat, aty ku në fakt është shumë e vështirë për të qarkulluar me automjet për shkak të fluksit të automjeteve, pra trafikut, edhe për shkak se është një zonë shumë e populluar, në atë moment është drejtuar nga forcat e posaçme operacionale, kanë qenë të angazhuar edhe forcat RNS dhe forcat tjera të cilat nuk kanë qenë gjatë gjithë kohës të dukshme, dhe këto janë detaje të planit operacional që sigurisht nuk bën me dije, po për shkak burimeve kemi arritur të mësojmë detajet tyre. Ergjys Agasi është bllokuar automjetin, nuk kanë patur mundësi të largohen, ka patur vetëm një moment që ka përdorur fjalë pa përshtatshme në adresë punonjësve të policisë, por nuk ka pasur asnjë tentativë. Ka qenë në drejtimin e makinës apo jo? Jo, ka qenë Uljan Shpataraku, po shikosh edhe pamje që është siguruar, ai ka qenë në pjesën pra para kritikisht kujdesur, po ta shikosh është me shapka, ka pantallona të shkurtra, një t-shirt të bardhë, pra duket sikur ishte orën e shtrenjtë e mbante, pavarësisht se i veshur. Është asgjë në raport me pasurinë që disponon Ergjys Agasi dhe me korrupsionin ku ai dyshohet të jetë i përfshirë. Megjithatë flasim poshtë e nevojshme edhe për atë. Në këtë moment është shoqëruar në ambientet e policisë, pra pas arrestimit janë gjetur rreth 4.000 euro në makinë, që sigurisht sikur se thash për shkak të kapacitetit financiar e konsiderojnë shumë pa përfitshme në raport me 80 milion euro që dyshohet se kanë përfituar bashkë me Ermal Beqiri një kohë të shkurtër pranë Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit. Këto para i përkisnin të dyve apo njërit prej? Nuk mund ta them këtë gjë sepse janë duke u verifikuar, dhe patjetër duhet të parë, pritet të dalin për mas siguri. Ergjys Agasi për një sër veprash penale të rënda që ka të bëjë që nga heqja e paligjshme e lirisë, konkurrenca në mënyrë të paligjshme, grupi strukturuar kriminal, krye veprave nga grupi strukturuar kriminal, pastrimi parave, shkelje barazisë në tendra e tjera me radhë. Pra është një kompleks veprash penale, ndërkohë që sa i përket Uljan Shpatarakut, ai ishte në kërkim policor për një sherr që kishte ndodhur dhe një incident që kishte ndodhur në jug të vendit, në një hotel në Palas, ku sipas policisë ai kishte kërcënuar punonjësit e hotelit për shkak se nuk i kishin dhënë shërbimin e duhur. Kur tani kohët e fundit? Po, në këtë sezon. Pasi ishte shkarkuar nga detyra dhe përjashtuar nga radhët e policisë së shtetit, ndërkohë që aktualisht, pra sa i përket faktit që ndodhen në shoqërinë e Ergjys Agasit, akuzohet për veprën penale të përkrahjes së autorit të krimit. Ndërkohë që lidhur me përballje me policinë e shtetit, Uljan Shpataraku, ne kemi raportuar dhe më herët, ka hapur një proces penal, ka patur madje në atë kohë një reagim për 24, ka patur një proces penal dhe ka një proces penal për rikthimin polici, po kjo është një çështje tani që e komplikon komplet gjithë situatën e tij në raport me atë çfarë do të ndodhë me procesin, por edhe me faktin që është arrestuar.